Qytetarë të dashur të nderuar pranishëm, në historinë e popujve nuk ka asgjë më me vlerë se liria. Parakalimi juaj sot këtu, në sheshet qendrore të Prishtinës, na mbush me krenari dhe na jep ndjenja sigurie. Ushtria e Kosovës nuk ka qenë kur më e madhe se sot dhe më e mirë armatosur dhe pajisur. Dhe ushtria e Kosovës e ka originën nga ushtria qlirimtare e Kosovës, që në krye si prijes dhe si shembul e kishte Adem Jashari. Dhe komandanti i saj, e i juaj, e i yni, General Lejtnant Bashkim Jashari, nipi i Ademit e i Hamzës. We fulfilled the objective of the mission. To be. But as we celebrate here today the liberation of your land of NATO did a quarter of a century ago. Parakalimi juaj sot këtu, në sheshet qendrore të Prishtinës, na mbush me krenari dhe na jep ndjenja sigurie. Sot ritmi i hapave tuaj, i zhurmës së qizmeve që i keni mbathur, na kthen në ritëm zemrave tona, neve që ju shohim me kaq admirim dhe nderim. Armët që ju i mbani shtrënguar në durar, këto armë aq të lloj-llojshme dhe kaq moderne, shumë prej cilave do të na i tregoni sot për herë të parë, janë zgjatime të vetë duarve tuaja të fuqishme në gatishmërinë e përhershme të secilit prej jush për ta mbrojtur rendin dhe ligjin, kushtetueshmërinë dhe suverenitetin, integritetin territorial të Kosovës dhe dinjitetin e qytetarëve të saj. Jam shumë i gëzuar të shoh bashkë me ju për parimin e madh dhe të shpejt forcës sigurisë Kosovës. Kjo është arritur si rezultat i investimeve dhe punës sonë të përbashkët shumë vjeçare e veçanërisht gjatë 3 viteve të fundit. Është arritur falë më shumë se 2 fishimit buxhetit për ushtrinë, rekrutimit të 1852 ushtarëve të ri, të cilëve këtë vit do t'ju bashkohen edhe 600 rekrutë të ri. 3 fishimit të investimeve në armatime, prej nga ushtarët tonë që deri para vetëm pak kohësh kishin vetëm armatim të lehtë personal, tani janë pajisur edhe me armë kalibra shtrënd, me mira tyta artillerie, dhe deri me dronët bajraktar të cilve së shpejti do t'ju shtohet edhe sistemi amerikan raketor antitank Javelin. Ushtria e Kosovës nuk ka qenë kur më e madhe se sot dhe më e mirë armatosur dhe pajisur. Kur nuk ka qenë më e stërvitur dhe më e trajnuar e shkolluar në për akademit ushtarake më prestigjioze të ushtrive mike përëndimore. Por edhe kur nuk ka qenë më e fuqishme dhe më e gatshme për të mbrojtur territorin dhe suverenitet në shtetit ton dhe jetët e qytetarëve ton. Sepse kjo është misioni i saj, ta mbroj Kosovën dhe zhvillohet e ta avancoj krahalatve tonë për ta ruajtur paqen dhe sigurinë në vend, në rajon dhe në botë. Ushtria e Kosovës e ka origjinën nga ushtria qlirimtare e Kosovës, që në krye si prijes dhe si shembul e kishte Adem Jashari. Ajo u që këtë që po kështu, me pak armë të vogle personale, e filloj luftën për shlirim, por me vullnet të pathyeshëm, e arritja të 25 vite më parë, bashkë me alatët tonë, të dashur ushtarë, trashëgiminë e gjithë çfarë përfaqëson Adem Jashari dhe ushtria qlirimtare e Kosovës, sot është e përbashkuar me jush të forca e sigurisë Kosovës
dhe të komandonti i saj, e i juaj, e i yni, General Lejtnant Bashkim Jashari, nipi i Ademit e i Hamzës. Andaj sa herë që e vesh një uniformën ushtaroki, kujtojani vetës që po e mbani uniformën pasardhëse, të po asaj ushtrie që guxoi të ëndrronte Adem Jashari dhe për të cilën ai luftoi dhe dha jetën. Për atë dheun ton të dashur dhe për familjet tona të çmuara, për historinë ton të lavdishme dhe për të ardhmen ton të ndryshme, për vendin ton, për Republikën e Kosovës, urime 25 vjetori i çlirimit të Kosovës, urime një çerek shekulli i kaluar në liri, të gjithë të rënve për lirinë e Kosovës, kudo dhe kurdo, lavdi dhe nderime për gjithmonë. E paqim Kosovën tonë për jetë lirë dhe prosperuese. Ju faleminderit e kjo.